Tre persona mbeten të lënduar pas përplasjes së dy automjeteve në rrugën e Kombit. Aksidenti ndodhi pas ditën e sëntes në afërsi të Rrubikut, por fatmirësisht tre personat morën lëndime të lehta. Shkak për aksidentin u bë prania zhavorit dhe baltës në rrugë, që derdhet nga mjetet e tonazhit të rënd që marrin inertë në lumin fan. Kjo situatë është e vazhdueshme dhe prania inertësh ka një nxehtësi të konsiderueshme të këtij segmenti rrugor, duke u kthyer në burim aksidentesh. Mjetet e kompanive të ndryshme punojnë pa u shqetësuar nga askush, duke ndotur rrugën e Kombit. Në këto kushte, lëvizja drejtuesve të automjeteve në këtë segment është mjaft e frikshme dhe rrezikshme.